Ta kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e një grupi deputetësh të Ritemelimit dhe të Gazmend Bardhi, të cilët kërkonin pezullimin e kërkesës së SPAK, por që është rrëzuar nga ana e gjykatës kushtetuese duke e argumentuar atë pra si të pabazuar. Por çfarë po ndodh aktualisht në selinë e Ritemelimit? Përshëndetje edhe një herë Daniela Malo. Atër ka lëvizia, po ende jemi në një situatë si qishim edhe pak më herët, për pos tashmë si të shikohet dhe nga pamjet që edhe militantët janë larguar ata cilët ishin dhe më herët në oborrin e Selis. Në fakt, e vetëm lëvizje në oborrin e Selisë së Rithemelimit është ajo e mediave që po ndjekin nga afër zhvillimet në Partinë Demokratike të Rithemelimit, teksa po themi edhe ato mbështetës të pakt që ndodheshin në oborr, tashmë janë larguar, kanë mbetur vetëm një pjesë e zyrtarëve të Rithemelimit, por edhe e mediave që raportojnë nga afër zhvillimet. Ish-kryeministri Sali Berisha është ende në selinë e Rithemelimit, në zyrën e tij bashkë me ekipin e ngushtë të drejtuesve të PD-së së Rithemeluar, ndërsa deri në këtë momente nuk parashikohet që ish-kryeministri të ketë një dalje tjetër për mediat. Megjithatë, do të pres zhvillime që vijnë nga SPAK, nga GJKO, e cila pra pasi të marrë edhe shkresën e dorëzuar nga Kuvendi, mund të veprojë lidhur me ashpërsimin e masës së sigurisë ndaj ish-kryeministrit Ministrit Sali Berisha. Deri në këto momente nuk ka, po themi, zhvillime të reja, sikurse po themi kemi bërë të ditur deri më tani kanë qenë të pakta reagimet e politikës që kryesisht kanë reaguar për të qartësuar pozicionin e tyre lidhur me shëndrimin e kuvendit për autorizimin e SPAK për arrestimin e ish-kryeministrit Sali Berisha. Fillimisht ka qenë zoti Bardhi që e ka quajtur antikushtetues dhe një anshëm vendimin e sotëm, ndërsa më tej Partia Demokratike Zyrtare ka reaguar përmes një deklarate për media duke thënë se shëndron pro dhënjes së autorizimit për çdo deputet, ndërsa mungesa e deputetëve të saj në seancën plenare ditën e sotme ka qenë, po themi, për shkak të veprimtarisë që ndodh në kuvend për gati 2 muaj e gjysmë, për shkak të kaosit dhe bojkotit që bën pjesa tjetër e opozitës e drejtuar nga Gazmend Bardhi dhe nga Sali Berisha, ndërsa ka paralajmëruar një konferencë ku megjithasë do të ketë një po themi shëndrim edhe për çështjen e Berishës edhe Ilir Meta, kreu i Partisë së Lirisë, ndërsa nuk ka patur reagime të tjera politike. Po? Pra pritet një konferencë për mediat edhe kreu të Partisë së Lirisë në çfarë ore? Do të ketë një konferencë për mediat rreth mesditës edhe kreu i Partisë së Lirisë zoti Meta. Pra, në kuadër të daljeve që zoti Meta ka her pas here, por megjithasë do të pyetet edhe për shëndrimin që ka ky i fundit lidhur me gjithë veprimtarinë që po ndodh në pjesën tjetër të opozitës, atë të Sali Berishës, pra shoft për aksionin e deputetëve të tij, por shoft edhe për zhvillimet e SPAK dhe vendimin e ditës së sotme të kuvendit për heqjen e imunitetit dhe për dhënien e autorizimit SPAK për arrestimin e ish-kryeministrit Sali Berisha, por edhe qëndrime që ka lidhur me drejtsinë, me organet e drejtësisë që hera herës zoti Meta i ka, po themi, i ka kundërshtuar dhe i ka akuzuar edhe si të dirigjuar nga Edi Rama. Mbetet për të parë qëndrimi i tij ditën e sotme, përsa ko pjesa tjetër e opozitës e aleatëve tradicional të zotit Berisha, deputetët e Ilir Metës, por edhe pjesa aleatëve si që janë kreu i Partisë Republikane, zoti Fatmir Mediu, kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agronduka, por edhe kreu i PPD një Vangjel Dule, kanë qënë prezent në seancë ditën e sotme, por kanë refuzuar që të marrin pjesë në procesin e votimit për dhënjen autorizimit për arrestimin e ish-kryeministrit Berisha. Mirë, faleminderit, do të jemi sërish me ju edhe më vonë.